Ju përshëndes të gjithve nga qyteti i Përmetit. Lëvizja Shqipëria Re vijon të organizojë tryeza me temë arsimi, punësimi, shërbimet sociale, idetë dhe perspektiva 2012-2021. Sot jemi në këtë qytet për të marrë zërin e qytetarëve të thjesht në lidhje me problematikat që hasin në këtë çështje që përmendëm pak më sipër. Ju ftoj të ndjekim së bashku. Si shfaqet situata e punësimit në këtë qytet? Jo, jam punësuar. Keni kërkuar punë? Po, punë nuk jam i valitë unë fakt. Nuk... Përse e përket shërbimeve sociale, ju vetë merë një asistencë? Po, marë, këmë për kraju marë. Jeni e kënaqër? Po, e kënaqër shumë, se mi për gjamë, po, se në takomë shumë, bile. A i plëconi nevojat jetike minimale me asistencën që merëni, duke që nëse jeni invalide dhe s'mund punoni? Nuk i plëcoj. Jo. Qërë do të kërkoni të atërë në këtë rast, nga në institucione shtetërore? Anë shtetërore këshu, kërkoj këtë të më japin më shumë qa duhet. Se nuk jam shumë e kënaqur me këto që marr. Nuk më dal nasë të themi të drejtën as për ilaçet e mia që i marr unë si njëri. Si shfaqet situata e punësimit në qytetin e Përmetit? Kjo është provincë. Për sa i përket punësimit thash edhe herë, duhen ekspertët për katës që të konfirmojnë numrin e papunësisë. Po a ka mundësi për dhënë vend të tre punëm? Nuk e di. Ju vetë jeni e papunë? Papun. Keni kërkuar punë? Jo, faktikisht jo. Me shpresë se do largohet. Zonjë, po shërbime sociale, si funksionon në këtë qytet? Po di, ushtë të tham, ne të knaqur jemi. Si qytet i vogël që është, për të tjerat nuk di, ushtë të tham. Mirë, zonjë, unë duhet të informoj se Lëvizja Shqipëria Re për organizon tryeza debati me të rinjtë. Në gjitha qytetet e Shqipërisë dhe do t'jetë Përmeti radhës, flitet mbi arsimin, punësimin dhe shërbimet sociale. A mendoni se janë pikërisht të rinjtë që duhet të mblidhen së bashku dhe t'japin zgjidhje dhe idetë për të gjitha problemet? Patjetër, rinja është e ardhmja këtij vendi. Faleminderit për këtë asaj. Zotrin, si e shfaqen shërbimet sociale në këtë qytet? A funksionojnë siç duhet? Ta i shtetë të themu më tepër. Bedi shikoni ju e se qëfarë bëhet në këtë vend, në këtë qytet apo në këtë republikë në vend. Tani kam besim që çdo gjë dhe mund të rregulloj kjo punë. Në qoftë se do ketë fytyra të mira, do ketë energjitë të mirë, të pastërt. Në qoftë se do shikoni gjërat domethënë ashtu siç për të parë. Nëse do shikoni ashtu siç janë tani, me këtë do bëjmë akoma. Po, si shfaqe situata e punësimit? A ka mundësi punësimi për të rinjtë në këtë qytet? Përmeti ka qenë para ca viteve të aty rreth 5-6.000 banorë, tani ka 14.000 banorë. E po të shikoj që ne moshatarët e tyre, gjyshe tyre, që këndër gjak e djerës për këtë vend këtu, unë kanë punë që na 29-a dherën 88 kam qenë punëtore dhe 33 vetë ushtrakë. Djalën e kam pa punë. Ka gruan së mund me të morë. Si që ka thënë, mund të mos edhe kështu, dyfën pa punë. Unë me gruan pension, që së gruan për më desë spitalit, atje, u shë e gjashtë frymë. Pse, se djalitim 17 në spital, atje, një vrejt në policia jo, dashuri në respekt në spitalit, kërë e përë majtë në punë, se unë jam i majtë. Kam që janë taj partijës punë Shqipërisë, kam që ushtrakë, banda jo që. Po, zotëri, shfar me ndoni se duhet bëhet atër në këtë rast nga institucionës shtetërore dhe private? Unë kam këtë mendim, të mos shikojmë interes personal, qoftë nga kjo ministria, qo nga presidentet, qo nga deputetet, po të shikojnë këtë popull këtu. Na vjen keq për këta djem yje të këti vendi, që të mos dhenë desë për Shqipërinë, pa dhenë për komunitetit. Zonjë, si shfaqet situata e punësimit në qytetin e Përmetit? Me sa di të rinjtë rrugëverin, e vërteta kjo është, pa punë si ka. Shumë, se me se këthene, se me se rojnë njërzit, nuk e di. Zojnë, qëfar me ndoni atër se du të bëjnë institucionet për kace, qofë shëtërora apo private, për të ndryshuar këtë situatë? Tapin vënde punë, të punojnë të rinjtë, i kur rinja e tërë, rrugëve, kur vetin a i kënë fëmi, a rinjë vetë në plejtë në shpineve, që duham, ja kjo është jetë ajo në rritë në fëmi, dhe në a i kënë asytë. Zonjë, unë duhet të informoj se Lëvizja Shqipëria Re për organizon tryeza debati me të rinjtë. Në këtë tryeza flitet mbi arsimin, punësimin dhe shërbimet sociale. A mendoni ju se të rinjtë duhet të mblidhen së mbashku dhe të angrenë zërin e tyre problematika që hasën çdo ditë? Duhet të mblidhen. Duhet të mblidhen se është jeta e tyre. Rrugëve nuk zgjidhet, po së mblodhe në një debat, në një që të dëgjohet zëri i tyre dhe qeveria ta dëgjojë. Si shfaqet situata e punësimit në qytetin e Përmetit? Në qytetin e Përmetit shumica janë të papunë. Rrugëve ne vetëm për të ecur ekonomia na pyesin vetëm neve. Shënojnë për çdo gjë. Po, ndërkohë edhe për të rinjtë hasin vështirësi për të punuar. Kur kanë qytete të mëdha vështirësi vaj hallin përmeti ç'bëhet. Po mirë zotëri, çfarë mendoni se mund bëhet për ta ndryshuar këtë situatë? Politika e di. A ka nevojë për të hapur vend të reja punën në këtë qytet? Po patjetër, pa vend të punë çfarë do bëhet? Po shërbimet sociale si funksionojnë?
Qof nga shërbimi spitalor apo organizata të ndryshme në ndihmë shtresa në nevojë apo shërbime të tjera që prekin drejt për drejt qytetarin. Po të flasim për spitalin, Përmeti ka shumë mungesa kuadri, e cila do të parë sepse për një çmull do të bëhemi në gjirokastër dhe më tutje. Për të tjerat nëpërmjet funksioneve fare. Çfarë mendimi keni për sistemin arsimor, për sa i përket edhe kushteve që ofrohen, por edhe stafi i mësuesve? Kam dy fëmijë në shkollë, njërin mbaroi të mesmin, tjetrin e kam në ciklin 8-9 vjeçar, por punojnë, mësues punojnë, por do të lënë kurset e jashtë orarit të mësimit, sepse bëjnë shumë kurse me lek. Do të përqendrohen më shumë në orarin e mësimit. Ndërkohë, unë duhet ju informoj se Lëvizja Shqipëria re organizon tryeza debati me rinjtë. Kemi qenë në gjitha qytetet e Shqipërisë dhe Përmeti është i radhës, flitet mbi arsimin, punësimin dhe shërbimet sociale. Ju zotria, mendoni se janë të rinjtë që më në fund duhet të ngrihen së bashku dhe të japin idetë të tyre që dëgjohet zëri i tyre? Po patjetër, fjala është e të rinjtë, duhet të çohen. Zotri, si shfaqet situata e punësimit në qytetin e Përmetit? Po, si kudo në të gjithë vendin dhe në Përmet ndihet ajo papunësia, sepse nuk funksionojnë ndërmarrjet private, janë bllokuar, nuk punojnë, s'ka dhe plot lokale dhe për të shkosh me të reja, pa punë janë. Dhe çfarë mendoni ju se do të bërt për të ndryshuar situatën, qoftë nga institucione shtetërore apo private, sepse të dyja që të funksionojnë për të dhënë zgjidhje? Cila mendoni ju se është zgjidhja e këtij rasti? Po zgjidhja e gjëra është që duhet të investojë shteti, para syve se këtu në bashkinë e Përmetit nuk ndihet asnjë lloj pune. Nuk po punon edhe rrogat, siç thonë ata punojësit e bashkisë, nuk po i marrin nga na 2 muaj na 3 muaj, që s'po marrin as rrogat. Po vajalli pazaj për të bërë investime këtu, që të punësojë njerëzit. Kështu që shteti duhet të ndihmojë çik më shumë këto vendet. Zotri, po shërbimet sociale si funksionojnë në këtë qytet? Qoftë shërbimi spitalor apo shërbime të tjera që lidhen me individin? Po edhe shërbimi spitalor, po thuaj se nuk është në atë gjendje që të shërbej popujt. Çfarë mangësish ka? Aty do veshë në spital, do ai thotë i ke merë ilaçet në farmaci vetë, nuk të mbush recetën. Nuk ka as në një edhe shringa, detyrohet. Po pastaj mjekët nuk janë të tërë, pra shkruaj se kanë lëvizur, kanë hiku poshtë Tiranë. Çuqi ka mungesa edhe për mjek. Për një hall të vogël detyrohet populli Përmeti vetë në gjirokastër. Kështu që nuk ishte bëhesh. Më mirë e ka më afër kërcyra spitalin e gjirokastër sa Përmeti. Që të vijë tjetër që në Ashashova në Kufirin të verë të shtrojt gjirokastër. Kështu që nuk është në shërbim popullit edhe kjo, punë e spitalit. Nuk ishte bëhesh kështu. Se populli ishte pa punë, pa lekë, nuk ka lekë të verë të presë biletën të verë të vijë në gjirokastër, jo të shtrojt. Ati e të kurohet. Disa nga vështirësitë që hasni në sistemin spitalor, në shërbimin spitalor. Po përse i përket sistemit arsimor, si janë kushtet që ofrohen në shkollat e Përmetit, apo ju vetë a keni fëmijë që janë në shkollë? Pa ka shumë këto shkollat e Përmetit, sigur janë rregulluar kështu. Edhe ajo me lejë gosnisht, 8 vjeçare është në marim, sigur rregulluar. Ndërkohë zotri, unë dua t'ju informoj se Lëvizja Shqipëria re organizon tryeza debati me rinjtë. Në këto tryeza që janë organizuar pothuajse në gjithë Shqipërinë, flitet mbi arsimin, punësimin dhe shërbimet sociale. A mendoni ju se të rinjtë më së fundmi duhet të mblidhen dhe të ngrenë zërin e tyre dhe të dëgjohet zëri në institucionet përkatëse? Po patjetër, ajo rinia është forca më e fuqishme që duhet të marrë në dorë këtë situatë që është krijuar në vend. Rinia e ndjen më shumë këtë situatë. Prandaj rinia duhet të mobilizohet, të organizohet, të kërkojë drejtat e tyre për të ardhmen e tyre. Si shfaqet situata e punësimit në qytetin e Përmetit? Tani çfarë them unë, jam një biznesmen i vogël. Edhe mund të them se jam i ngënuar fare me procesin. Ndërkohë, përsa i përket bizneseve, çfarë mund bëhet ndoshta më shumë për ta përmirësuar situatën? A mund të ofrojnë dhe ato bizneset private mundësi punësimi për të rinjtë këtij qyteti? Nëse bëhet lart për këtë çështje në raport me punësimin e popullatës, do të flasë vendet e punës janë të cunguara. Përmeti është një qytet pa funksion, mund të themi, pa turizëm të theksuar, pa aktivitete të zgjeruara. Është një qytet që mund të themi që rron vetëm me emigracionin. Nëse për asnjë moment mund të flasim që edhe greku po bën punën e tij, këtë gjendje maksimalisht vetëm Përmeti. Edhe me sezon jugore ose veriore që jemi në tejtër me greku.
Po ju, çfarë mendoni në qytetin tuaj, çfarë mund bëhet për ta përmirësuar situatën? Ndoshta edhe një thirrje që mund shkojë nga ju si qytetari i këtij qyteti për institucionet përkatëse shtetërore apo private. Plan para për mbetje të fonde për të përmirësuar infrastrukturën si qytet brenda. Se po të shikosh ashtu siç jemi, jemi cop-cop. Nga vjen, nga se vjen kjo situatë, mund të ato qytetarët që jam. Nëse jepen fonde, nuk administrojnë fondet, apo se jepen fonde direkt nga qendra. Nuk kam në gjendje të flas konkretisht për këtë çështje. Ndoshta këtu është një tortuar që është 7% i konsumuar, po të impaktuar është 100% dhe ngjan një mikrofshati në të Humnerës, se sa është një qytet që mbahet me tradita me zakonet të përparuara në shtetin tonë si Shqipëri. Zotri, po shërbimet sociale si funksionojnë në këtë qytet? Konkretisht kush? Shërbime spitalore, shërbime të tjera që lidhin drejt për drejt me individin. Shumë normal, shumë normal. Si shfaqet situata e punësimit të tërinjve në këtë qytet? Zero me xhuf. Pa punësi e madhe. Ju vetë keni asur vështirësi? Jo dhe shumë, se rojme e frymën e shenjtë. Po, ndërkohë më thuaj pak, çfarë mendon se mund bëhet për të zgjidhur këtë situatë? Çfarë do të kërkonit ju vetë si i ri? Vende pune. Ti çfarë mendon ti se nuk shkon ose duhet përmirësuar më shumë? Vetë ka asur problematika për sa i përket arsimit? Po, ka problematika dhe arsimi, problematika të ndryshme, po unë do me thënë do shkoj, viti parë që do shkoj në shkollë të lartë, nuk e di si do më duket, edhe gjimnazi ka pat probleme dhe nëndjecarja gjithashtu. Për shembull, çfarë probleme ke hasur ti në gjimnaz? Çfarë ka ndonjë mangësi? Për shembull, ka bërë përshtypje. Për shembull shkolla. Nuk është e rregull, domethënë, siç duhet apo orët mësimore, mësuesët nuk janë korrekt, azem, nëse do janë korrekt, duhet t'i thonë nxënësit që mos të lënë asnjëherë mësimi, edhe mësimi të vazhdohet në mënyrë të rregullt. Gjithashtu edhe shkolla është e prishur, në dimër s'ka ngrohje, probleme të tilla, domethënë. Pra nuk ofrohen kushtet e nevojshme. Nuk ofrohen kushtet e nevojshme. Edhe kaq. Ndërkohë unë dua të informoj se Lëvizja Shqipëria Re po organizon tryeza debati me të rinjtë. Pothuajse në gjitha qytetet e Shqipërisë është bërë dhe flitet mbi arsimin, punësimin dhe shërbimet sociale. Mendon ti se rinia duhet të mblidhet së bashku dhe të ngrënë të gjitha çështjet që hasin, problematikat në gjitha ato që përmendëm më sipër dhe për t'i dhënë ndoshta një zgjidhje konkrete dhe për ta ngritur zërin pranë institucioneve përkatëse? Po mendoj se duhet të mblidhen të gjithë dhe të zgjidhin problemet, domethënë që ka arsimi, të gjitha këto në mënyrë që edhe nxënësit të shkollohen që të kenë domethënë që të kenë të dalin të rinjtë të tjerë në shkollë, që të arsimojnë më shumë, të këtë idetë të reja, dhe Shqipëria të jetë sa më e zhvilluar dhe pa probleme. Zotri, si shfaqet situata e punësimit në qytetin e Përmetit? Si shfaqet, cop-cop. Të rrugë e ka, ja shikoj. Shumë keq është. Po, çfarë mendoni se mund bërë të për ta përmirësuar këtë situatë? Nuk e di. Juve si qytetar, çfarë duhet kërkonit nga institucionet, qoftë shtetërore apo private, për të hapur mundësi të reja punësimi? Çfarë mendoni se mund bëhet një ide? Çfarë mendoj unë? Shikoj, rrugët janë të shumta, nëse institucionet do ta kenë vullnetin për të ndihmuar këtë popull. Rrugët janë shumë të mëdha, po mungon vullneti. Mungon vullneti. Të tërë janë përqendruar tek fitimet personale. Janë lëshuar si vetëm për interesa personale. Dhe i kanë lënë njerëzit rrugë. Në të tëra drejtimet i kanë lënë njerëzit rrugë. Po, shërbimet sociale si funksionon në këtë qytet? Ju vetë keni hasur problematika? Unë për vete nuk kam hasur, po probleme ka sa të duash. Çfarë mendimi keni për mësuesit, për stafin pedagogjik dhe kushtet? Këtë zgjidhje u kam mbetur në dorë prindërve dhe mundësit për të dhenë maksimumin fëmijët janë gjithmonë në dorën e profesorëve. Edhe aty korupcion sa të duash. Mbas e duket një fjale përgjithshme, po korupcion sa të duash. Në çdo cep vetëm korupcion.